Dervishi, edhe një pyetje për ju. Si ka ndryshuar pra vota ndër vitet? Duket sikur nuk ka më bastione tashmë. I pam se si u thyen edhe Shkodra, edhe Kamza, edhe Tropoja. Shiko, unë vura re kësa radhe një Shqipëri që bojkotoj. Nuk vura re një Shqipëri që votoj. Vura re një Shqipëri që bojkotoj. Ty të shqetësoj më shumë bojkotës se sa vota? Po, sepse shumisa Shqiptarve nuk votuan. Votuan 30% apo ja. Dhe kemi pra një bjerje, një largim të Shqiptarve nga vota. Kjo mua më shqetëson shumë. Se ka ardhë? Kjo ka një sër faktorësh, faktor që mua më duket se kanë të bëjnë me tre partit kryesore politike në Shqipëri. Te asnjëra nga cilat Shqiptarët nuk shohin një parti ideale që mund të bëjë atë çfarë duan Shqiptarët. Pra, po ti marrësh me radhë, po të shohësh për shembull socialistët, po të ndjekësh historitë e tyre, janë nga skandali në skandal. Dhe tani, gjatë gjithë fushatës zgjedhore, nuk u bën një dhënie llogarie tjera tjera, bilance për këto histori. Për punët e nga skandali, mos i përmendim pastaj, sepse kemi nga inceneratorët e tjetra, ku diun, pa fund nga skandali në skandal, me ministra që po futen burgjeve, që të tjerë që janë gati për të futur, me çështjen hap tapur në spak, po thuaj shumica e antarëve të qeverisë e tjera tjera. Të tjerë që mund tani, më pyete për tjetër. Okej, okej, dakord. Dhe, pra, unë këtë shof pse i ikin socialistëve votuesit. Por, po ta shikoni me kujdes, ju bëj një pyetje Edi Ramës aty dhe ai tha që i kanë ikë atyre votuesit. Se më bëri shumë përshtypje. Në fakt nuk i kanë ikë vetëm demokratëve apo dhe Ilir Metës, i kanë ikë edhe këtyre votuesit. Dhe po ikin votues cilësor. Ata që mund të futin të kaja fjala e vështirë intelektual. Nuk kupton? Këto votues, po, ata që kuptojnë që nuk kam pse votojnë më për një tuf hajdutësh, apo një tuf njerëzi që kanë kthyer Shqipërinë në një nga vendet më të korruptuara që mund të konkurrojë me sukses vendet më të korruptuara në Afrikë. Tani, tjetër, po të flasim pastaj për humbjen. Pse Ilir Meta dhe Berisha humbën? Ilir Meta ka pasur dhe ka një parti interesi. Për një vend pune shkojnë te Iliri. Tani ai se ka më këtë mundësi. Po, se s'është më ajo partia, po ka qenë një shkarje të këtij elektorati të Ilirit drejt Partisë Socialiste. Qofte i thithur, po, i thithur nuk e ka për një vend pune, nuk ka të njëjtën forcë që ka pasur e tjera, sepse ka pas një parti interesi. Në fakt është e vështirë ta masësh forcën. Tjetër, shoh një shkatërim të Partisë Demokratike. Kemi një parti demokratike të përçarë.